Këtu jena me ushqimin si përdoret vetëm për kudrat. Kjo është tulkoshe, derrit, për cilin e hajnë kudrat si pjellin. Për arsye, hajde se do shkojmë sami, do shkojmë në kudra, për arsye sepse ka shumë energji dhe potencial për qumështin. Raket, raketa nënës ta hongsha zemër. Du më doshi në një qële. Oh, oh, qe, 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 qe. Oh, ta hongsha zemër. Hm. O zemër nënës. O zemër nënës. Oh, ta hongsha zemër. O shpirti nënës. Bravo. O të hongsha zemër tone. O të hongsha zemër. O të boft mirë o zot. Shnet, shnet. O qoku në një tjera. O të boft mirë o zot. Janë tu rrit gjigandat prej luanerës. Oh, të hongsha zemër. O, të hongsha zemër. Oh, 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 o zemër noni ti. O zemër ti. O të boft mirë, o zot. O zot boft mirë. O qoku noni, qoku noni. Opa, ta hongsha zemër. Tesh kjo mi. Për momentin nuk dënë mo. Shive. Tesh plysht ma në tonë nëpër cicat veta. Hajde qoku noni ti. Hajde drita nënës ti. Hajde të rregullën nëna. Opa, bravo. Shtriju që, o ta hongsha zemër. Bravo, shtriju të hongsha zemër. I kalojmë te cicat krejt, o të hongsha zemër tonë. O drita nënësa. O shpirti nënë ti. O çuku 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 çuku. O të hongsha zemër. Hajde desh. Hajde nëpër vende. Hop. Nëpër vende. Dhe më të vegjlit te cicat më të para për arsye sepse ka më shumë qumësht. Hajde, hajde, o të hongsha. Edhe i sistemojmë krejt. O të hongsha zemër. O të hongsha zemër. Hajde më ti, hajde më ti kapsulle. Mm. Secili ka cicën e vet. Opa, hajde tu, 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 tu. Hajde tu, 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 nën. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. O të hongsha cicën ty. Hajde, çuku, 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 çuku. Ah. Ashtu, qoku nani ti. Hajde të cica. O të hongsha. Ik ma ti, jazi ma i fort ti. Hajde tu, hajde të cica të të. Që, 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 që. E ka dënë të cicën si se të ma shumë të omil të. Se janë tritën. Ah, të. Të, prit, hajde. Hajde, që. Më nushe, ta mund. Ta mund cicën. O të hongsha zemër. O të hongsha zemër tonë. Që? Oh, oh, oh. oh. Hajde me të ti. Hajde me të. Hajde me qoku nani ti. Secili ka marrë cicën e vet. Të janë dy hamshët e mëdhej, te marrin cicët ka dy, tri, kështu si në të cicët e fundit, cicët e fundit qesin ma pak nuk jo ka si fis. Eh, duhen cicat e mira. Kështu. Pra gjithmonë ata që janë më të fort, pinë më fort, edhe ecin më shpejt. Qe pra, pije. Eh, ashtu. Hajde. Që, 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 Kështu rrinë. Tash secili ka cicën e vet. Kudra fillon në sjell tomil për momentin. Dhe frohen bahen si topa. Ju përshëndes gjithëve. Ju uroj një fundjavë sa më të kënaqshme, sa më të gëzueshme dhe plot bekime prej të madhit Zot. Kalofshi mirë.